Pat i profeti alayhis salam një gjaj. Ebu Lehebi i thoi që në ti. Profeti dilte duke iftu njerëzit në rrugë në drejt, a i shkon të mbraba dhe thot, a diri unë kush është ky? Thoi që njerëzit, kush është ky? Kjo një bim, gënjeshtar, më të madhë, s'keni për ta gjithë. I grupi tjetër që profeti i shpjegon dhe islamin, po si shmë ta shpjegon dhe i profet ma ish pasion dhe mirësi dhe menquri, a i shkon dhe i thoshte, mos e një gjoni, së është i shmendur një bim. Kur unë jam gjaja vetë, nuk e besoj, ma gjë, te bet jeda, e bile, e binua, te, dhe u hidru, mos e bën vetën të hysh një dhrim në Allahut madhnushëm. Ua me jehlir alehi gada bi fekat hewa, tha cilin e kapi i dhrimim, e shkatrova të në qast. La dhe motër të bega tofti madhi zot, mos hynë hidhrimin e sundusit madhë suprem. Ajo është shumë i mshirëshëm, më i mshirëshëm se nëna me fmin, po po e te prove, po e kalove vizën e kuqe, hidhrimi ati të shkatron. Basi e bëri këtë, disa raste me provedi u hidhru, sundusit madhë gjithësis i qofshin falë, prandaj du të kërkojmë sa më shumë shiren e ti që mos në kapi hidhrimi i ti, te bet jeda e bi lehe bin ju atep. Tha shkatruar qoftë e Bulejbi. E shkatrova me themele Bulejbin. Kur zbriti kjo ajet, ishin shumë armiqtë islamit. Ishte edhe Omeri, ishte edhe Khalidi. I rrishin muslimant. Nuk tha për këto. Tha e Bulejbin veçanti. Edhe këto po ishin paka shumë vepra të tilla. Por, të kishte qenë për Muhamedin vetë, dhe thotë gjithë janë isoj, dhe i përmend të gjithë. Kurani s'është i Muhamedit alejsera. E përmend specifikisht këtë. Dhe kaloishin vitet, kaloishin vitet, shkoi Omeri, dëshmoi shahadetin. Kaloishin vitet, Khalidi musliman, nga armiqt mëdhej. Ky jo. Te bet jeda e bileh bin wateb, mas shumë vitesh e bule ebi, kse pas mundësi me thonë, la ilaha illallah, u bora musliman, Kurani zleka se bën nga gabime. Kaq. Të kishte qenë, me e bo, kaq i gjo njerëzit do veshin dyshim Kurani do dheshin këtu, thamë gjenem, kjo u bo musliman, s'ka guptim qenë nga libër njerëzish. Pas apo Muhamedi vetë. Kalun vite njerëzit paria që dëmtojshin islamin dhe i bëjshin krime muslimanve, fillun të bohen musliman se e kuptun islamin e vërtet, kurse Ebu Lehebi si që kishte përshujt e kishte vullos hidrimin e ti i madhi zot ka i, kur së thasha adet, kur së bohen musliman, derin qaset e funit, armiki përbetuar i islamit. Disha Allah e shafiti, e shkatroj dhe i vdish si o besimtar, u vërtetu mas shumë vitesh që ate që e flet Kurani nuk i lu presja dhe pika. Ky është libri ju begatoft i madh i Zot, ky është libri që besojmë ne. Ky është libri që do të hapim ne i panoram të madhe se un kam i merak. Mos beso se s'ke çfarë bën. Por le çdo gjë tjetër që bën dhe beson tamam. S'kemi kohë të humbim. Edhe një herë po ja u them, mos beso se s'ke çfarë bën. Le çdo gjë të kot që bën dhe beson ashtu siç duhet. Qa dhe thot besosh e shusish duhet? Besosh këte univers dhe ta shikosh dhe ta vëzhgosh gjithmonë në më shumë, ta forcosh besimin dhe të kuptosh librin e shenjë një altin e madhë që zbriti nga madhë i Zotë si mshirë rahmeti madhë për ne. Pastaj do dalim nga profeti a.s. dhe plotësohet mozaiku i madhë i kuptimit të diturisë hynore që zbritin tokë për njerëzim. Kjo është muslimani dhe kjo është muslimani e të ardhmes. Musliman dhe muslimane që thot kam dëgju i rgjyshin të thonë kështu, nuk jemi në rrugë në duar. Musliman dhe muslimane ndershëm që del dituri, del nga gjua e ti menquri, del nga zemra e ti bardhësi, del nga shpirti i ti mirësi, është musliman i reali Kuranit. Sa i mirë është i musliman? I menqur po, shpirt bardh po, zemër mirë po, gojë ëmbël po, pastër në fizik po, i munduar të vishet sa më bukur po, musliman i Kuranit. Po pe i jashtë kësaj, janë këto me gjëtë pas taj falco. Që këto përpishin gjdo dit, gjdo ko, gjdo qast, kudo. Që këto mirësi, këto perla që i shpalosim ne, t'i mbulojnë. Dhe të nëzjerin Kurani, që kush merët me Kurani, humb, bëhet si naiv, bëhet si kurseset njetë. Ne po dhemi, kush e lengët Kurani, ka humb gjithka. Kush ecën me këte Kurani, ka fitu gjithka. Pse është të madhit zot si rahmet e zbritur për ne, për të përfitu ne. Kush e lengë, ka humb vetë. Kush e merë, ka fitu këtë botë edhe botën tjetër inshallah i madh i Zot na bën tezëm rrugën e Kuranit famlart. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin.